Përshëndetje për gjithë juve shikues, shpresoj që jeni duke u kënaqur në këtë ditë vikendi, ditë të djerë, e besoj që disponime do të ndryshim si gjithnjë edhe më tepër me emisionin Jeta. Të djelen e kaluar kemi munguar pasi që kemi qenë në Barcelonë. Kështu që besoj që do të na falni këtë mungesë dhe ju them se të djelen e ardhshme do të kënaqeni me një emision që kemi realizuar. Atje kemi qenë me mentor Çollakun nga kompania Infinit, i cili tash 15 vite bashkëpunon me njërën prej kompanive më të mëdha spanjole të verërave, Frezhina që mban emrin, kështu që të sillim edhe pamje të bukura nga ai qytet fantastik. Dhe kështu thash ti paralajmëroj pak më herët se çka ju pret javën e ardhshme. Pa e nisë emisionin, dua të falenderoj butikun Sarar në Albimat për këtë veshje që më ka bërë që dukem edhe më bukur sot në emisionin Jeta, si dhe Dafine Zirin për flokët dhe grimin. Emisionin Jeta me musafir të shumët, me rubrika e këshilla. Them që të nisim emisionin sot me epizodën e dytë me Valon Canhasin. A i sot në këte epizod të dytë, pasi që ka marrë mesajet të shumëta, nga së shumët ata që e kanë parë epizodën e parë, dhe a i kështu vendosi që t'ju përgjigjet të gjitha atyre që i kanë shkruajtur dhe i kanë bërë pyetje. Dhe në këtë epizod, Valoni të regon se si të kryoni karierë në ekonominë digitale. Kështu të thamë që të shkoj me Valonin dhe të kuptoj më tepër se çfarë na thot ai më shumë. Përshëndetje, jemi tash në epizodin e dytë në te Ana, ku kina fol, që të marrin me në herën e parë. Unë këmë mendu që këmë fol për profesionin e medjave sociale, ndërsa shumica për juve që më keni shrujt, më keni pyë se qysh me bo pare të i përdoj rjetët sociale. Nuk ka qenë ideja se qysh mi përdoj këto platforma me bo pare. Ideja ka qenë ju të regu juve që është një ardhme shumë e mirë për kejtë ju që studioni marketing, juridik, ekonomi, shkenca kompjuterike, web zhvillim, se qysh mundeni me bo pare nga ekonomia digitale që në 50 tash me kam qenë bumi më i madh ekonomik në Kosovë. Dhe më, ideja është qysh mundeni me zhvillu ju në karierë si profesion, mi mësu krejt këto platformat edhe qysh mi përdor për rastin për shembull marketing, sepse numri përdoruesve kena treguar shumë i madh në Kosovë edhe numri bizneseve që shpenzojnë pare në këtë marketingu digital është gjithmonë në rritje. Kështu që ideja që po dojmë me bona me këtë seri të epizodave të shkurta është me ju bo juve me ju interesu që këtë profesion edhe që ishme zhvillu karierën e juj në këtë industri. Njone për statusave të cene këmë qitë është paka shumë që i përgjigjë pyqës të juve 20 vjeqare që më keni shkrujt, që këmë dashtë mi të regu se qëfar loj profesionë e në 3 vjetë ashme që në fa forme keni punën e garantumë. Kështu që ideja jam ka qemi ju të regu se cilët për juve për shumët që jeni të studiu marketing. Cilat janë senet që kanë mimsu për 3 vjetë ashme që jeni të gatshëm për këtë treg. Êshtë që në marketing tash e kena pjesën digitale, për nuk mjaftën veç aja. Êshtë ideja se qysh me ledzu raporte, qysh me bo mendim kritik, qysh me përshtat shprejis për dëruzve, qysh me bo hullumtim në format digital, jo me dalë në teren me pyt njës, për të marrë dhana e me bo analizim dhanave. Ta në këna fërë për shqitje, do në shqitja veç keni mujtë me vrejt, ka biznesa dhe që në Kosovë të na jenë të shku me shqit libra, kohës të fundit, ja në kalume keni mujtë me pacë që tash edhe libra të kohës, mundi mi ble në gjirovë, kështu që shprehia për druzër është të shku online. Kështu që kjo, shqitja digitale, ose digital sales, është një profesion i së ardhës në 3-5 vjetë tashme, kështu që ju mundeni me mësu se që është me bo shqitje digitale, që është me prezentu produktin online, a me qitë foto, a me qitë video, që është me bo oferta, që është me bo planifikim budgetor, kështu që kjo të dhona për ju që studionë ekonomik edhe që doni mu marrë me shqitje, atër egziston edhe një farëlloj branqe në pjesën e digital ku ju mundeni me u rritë dhe me u zhvillu. E tjetra është kjo që ka kena forna në epizodin e parë që është digital marketing, se që se aftësoni ju për menagjim të medjave sociale, menagjim i platformave digitale, reklameve online, atër edhe që kjo ka me qenë te për e kërkume. Kjo veç është sët e kërkume, përshëto egzistojmë nasi kompani sët, edhe ofrojmë këtu si shërbim, kështu që kjo është diçka që është shumë në rrigje. Po edhe profesione tjera, si për shembol ju që keni studiu drejtësi për shembol. Drejtësia është të zhvillu tepër, si të mos me ligjin e ri të bashkimit evropiane cili i obligën të gjitha kompanit me qenë të reguluara në përpilim dhe mbajtje të dhënave të përdoruesve. Kështu që copyright mbrojtja e pronësisë intelektuale,
mbrojtja e dhënave të konsumatorëve, ndikimin në politikat e privatësisë të përdoruesve. Krejt ju e gjeni veten në pjesë të së ekonomisë digjitale, duke e ushtru profesionin e juaj në këtë trendin e fundit që është të ndodhë. Kështu që kjo, për Kosovë, është shumë afërsisht në vendet e tjera të rajonit, nuk për shkak se ne kemi penetrimin e madh të internetit, edhe për shkak të rinisë të cilën ne kena 27% popullatës. Kështu që kjo kishte me qenë këshilla jam kryesor, që ju më investu në karrierën e juaj në ekonominë digjitale. Këtë epizod përmbyllim me një link që përdo me të regu juve, që është një kurikul që Google ka dizajnu bashkë me Bashkimin Evropian për mirësi shkallëcisë dhe aftësitë e trive që dojmë mua me këtë zanat. Kështu që produkti ose kurikulja ka emrin Google Garage, e keni linkun tash për bëjë share edhe në Facebook, po edhe lire shkrumni, jo dërgjej linkun së cilit, që ju vynë me ullë me mësu. Dy sene ju vynë për ta, me ditë anglisht edhe vullnet me gra punës. Shihemi në epizodin e ardhshëm. Unë shikues jam duke i pirë kafën, shpresoj që edhe ju jeni me kafe apo edhe me çaj. Pas që në stinën e vjeshtës dimrit është edhe çaj që shkon më së shumti. Ta në shkoa për rubrikën e dytë, kemi rubrikën jeta në objektiv, ku si gjithë një, sjell fotograf të ndryshëm, dhe kësa e radhe, kam sjell një fotograf mjaft interesant, bëjt fjallë për Besnik Hamitin, me profesion tashë 20 vite është gazetar, mirë po pasion e ka edhe fotografin. A i fotografon shumë qka, mirë po sot e kemi në jeta për në dhënë këshila se si ti fotografojnë pëmët dhe perimet, si të dukën ato ende më të bukura, qëfar ndryqime dhe cilat janë karakteristikat si pas Besniku që vjen me sugjerimet e ti, që keni mundësit mësani nga i se si një mol, apo një dredhë, apo një domate të duket ende më shkëllqyshme dhe ndërshta ende më ndryqyshme për mes aparatit tuaj fotografik. Unë them që të shkojmë me Besnikun dhe të kuptojmë detajet e kësaj rubrike. Unë jam Besnik Hamiti, jam gazetar punoj për televizion tashe gati 2 dekada, përveç profesionit të gazetarit në televizion, fotografoj, pra e kam hobi i cili edhe ashtu ndërthuret me profesionin tim bazik. Fotografoj kryesisht pejzazhet, më rrallë portrete, ndërsa, edhe sot për çka kemi ardhë të flasim këtu, është fotografia që quhet në anglisht table top, apo fotografia e cila realizohet mbi tavolinë, që kryesisht mund të quhet edhe makrofotografi, ku si subjekte në këtë rast, edhe për çka do të flasim sot, janë frutat, pemët e perimet. Për të realizue një fotografi që është tam në table top, quhet kryesisht kjo, pasi realizohet mbi një tavolin, apo mbi një dras, tjetë si tjetë, nevojitet pa tjetër të jetë stativi, që quhet trajpoti, këmbaleci, këto tri fjalë kush si i përdorë, nevojitet subjekti, po mire dhe shka do të fotografojmë. Unë kryesisht fotot e mija të gjitha, pa përjashtim, realizohen me dritë naturale, vetëm me dritë naturale. Nasë një prej fotove të mija nuk përdoret kur farë drite artificiale e imponuar. Dhe më thonë është vetëm drita naturale, e cila vjen prej një dritare afer ku vendose subjekti. Do më thonë, kjo është për fotografët e ri, masi këtu kemi ardhë edhe t'japim sugjerime, s'po thëmë këshilla, sepse është pak ma pretencioze, po pak sugjerime, në vitën krejtësisht pak mjetet të realizohen këto foto të cilat i bëjone. Ka të tjerë që i bëjnë foto të studios, tabletop në studio fotografimi, ku
ka shumë mjete tjera shtes të burimit të dritës, po mirë, vendosin nga mrapa, nga të gjitha anët, varsisht kush çka do të realizoj. Sot kë tip fotografie realizohet me aparate, me kamera, si quhet, të ndryshme, prej atyre që janë më të sofistikuar, me rezolucion të madhë, me pikselazh të madhe, deri te mjetet e telefonave të mençur, apo telefonave mobil, si quhet, kamerat e integruara të cilve, çdo ditë po bëhen më të sofistikuar, themi. Realizohet kjo edhe me sistem, edhe me telefon mobil. Unë për veten time nuk jam shumë në favor ta realizoj unë, s'po them që mos ta realizojnë të tjerët, po ky tip fotografie nëse realizohet me telefonat mobile, është i realizueshëm, ç'është e vërteta, kërkon një pajisje vogël që quhet light box ose soft box, ku vendoset subjekti mrena një kutije dhe ndriçohet prej anash. Një tip fotografie e këtyre frutave, subjekteve, si quhet në fotografi, qoftë cili prej tyre, mund të jetë tipi fotografis ku fruti është i fundosur në fluska, të ujit mineral. Është thjesht një uj mineral që blehet lirë, absolutisht, dhe kërkon pak fat, që është e vërteta, nëse hidhet në ujë, kërkon pak fat të kapet për njëherë fokusi dhe drita në rregull të to. Mirë po, është mënyrë që thojnë provo gabo, mos gabo, derisa të gjinet një foto që i përmbush edhe kriteret teknike që do të atë është në fokus, që do të atë është ndryquar mirë, që të domosdoshme për të bërë një fotografi, edhe kriterin estetik. Të ketë një kompozicion të mirë, të jenë në një pozitë të mirë, të ketë një dinamik, themi, të atyre fluskave të ujit. Edhe kjo nuk kërkon kur farë specialiteti, thamë, është provohet, gabohet, derisa përfitohet një foto e mirë. Nuk është që ka ndonjë preferencë mes subjektit që fotografohet, për që gjithmonë subjekt, pasi që fotografohet gjithka, mos jenë për me perime, mund t'jetë një objekt tjetër. Mirë po, nuk ka ndonjë preferencë për ndaj perimeve të theme, ose për, tash për ju thujmë fruta ndaj perimeve. Me rëndësi është ajë që thamë subjekti që zhjithë qoftë, frut apo perim, duhet jetë pak më i përgjellur, të jetë më specifik, të jetë më i bukur për dalë fotoja më e bukur. Sigurisht që faktori tjetër është koloriti, që do të thotë ngjyrat e subjektit. Nëse fotografon më shumë subjekte, do të thotë më shumë pemë në një vend, më shumë perime, kryesisht u sfotografoj shumë të gjitha, sepse veçimi i një, të themi, një specimeni prej grupit, edhe ashtu e përfaqëson grupin. Mirë po, nëse fotografohen më shumë pemë e perime, shkohet ka jo që të ketë më shumë diversitet në kolorit të subjekteve që fotografohen. Këto ishin pak nga sugjerimet e mija për fotografët e rinjë të cilët duan të miren me këtë tip fotografie. Ka që ishte këtë herë, tash po ju lë me disa nga shkripjet e mija të fotove të pemve dhe perimeve që kam bërë vitet e fundit. Mirë pa.
Emisionit ton, një paranrova më herë, do të kemi tëftuar për parim blaka. Ja, të e kishim tëftuar vitin e kaluar me promovimin e partë të librit të ti, dhe si vjetë, ka i pak kjoftë që kanë dzirë tani edhe librin e dytë, që vmanë poezi dhe proza poetike. Çdo gjë e mirë e ka një fund. Mirë se na erdhe në jeta. Përshëndetje, Ana. Falenderoj shumë për ftesën edhe ju përgëzoj shumë për misionin. Faleminderit shumë, po më vjen mirë që të kam këtu përsëri dhe po më vjen mirë që ke nxjerr aq shpejt edhe librin e dytë. Kishe vështirësi ta nxjerrësh këtë libër? Gjithsesi, ngacia është e imja, me qenë gjithmonë tek misioni. Vështirësitë, gjithsesi çdo libër ka vështirësitë veta, edhe libri i dytë ka pas ca nga vështirësitë. Fillimisht libri çdo gjë e mirë ka në fund nuk ka pas medal, mirë po me angazhimin disa miqve të mi edhe kanë insistu pra që ky libër me dal, edhe ministria e kishte bërë një ministria kishte hedhë një konkurs pra për financimin e librave, kurse pra ishte libri dytë i cili mundova e dërgova ka qenë me një titull tjetër, mirë po që është pranu edhe redaktori cilin e falenderoj shumë Berat Dakën ka punuar libër shumë edhe që ka rezultuar që ky libër më qenë deri tash i suksesshëm, për arsye se ka pas edhe shkrimi, ka pas kritika ndryshme të cilat janë hedhë për librin. Ca kanë qenë pozitive, shumë pa kanë qenë negative, mirë po kjo pra më bën më ukrenu faktikisht me punën time, mirë po që gjithë shka ju takon lexuze pra, me vendos më tutje pra si për kritik, ashtu edhe për lavdrim. Po, cilat janë ato negative? Hajde. Negative? Cka më të shpëlqy? Nuk është pëlqy fakti se kam hedhë prap me poezi. Lexuesit kam prit që libri me dalë pra prozë, tërsisht prozë, mirë po unë kam vendos edhe librin e dytë me nxjerrë me poezi. Kam përfshi edhe një pjesë me prozë poetike si që cekë edhe ti mjaft mirë. Mirë po që atyre nuk është dukur mjaft, pra kanë kërku gonë që me sjellë një prozë, pra një novelë. Herën tjetër, me ndryshu me librin e tretë. Gjëse se do të apetësaj këtë kërkes, pra arsye se ka qenë edhe si ëndër e imja, pra me ofru lexuesve një libër në prozë, kështu që libri i tretë definitivisht do të jetë në prozë. Hajde, shpresojmë. Ka shumë dritë që po na shohin këto momente, ndoshta edhe dikush si ti ka dëshirë që të botoj nesër mas nesër një libër. Sa është vështirë në Kosovë të rindja të vinë deri në përfundim pra ta shohin, ta kapin librin në duart e tyre. Gjithsesi ka vështirësi shumë, siç e cek edhe më parë, ka vështirësi shumë, mirë po nuk dëshiroj me i dekuraju gjithë ata të cilët e dashurojnë shkrimin, e dëshirojnë me shkru shumë edhe me botu. Është mirë se botusit e Kosovës janë njerëz të mirë, janë të afrueshëm me lexuesit, janë të afrueshëm me shkrimtarët e rinj, edhe ka qenë mirë ata të cilët e kanë veç ëndër e kanë me botu një libër të parë ose me vazhdu me karrierën e tyre si shkrimtar, thjesht me kontaktu me botuesit pra, edhe me botu librin e parë. Gjithsesi ka me pas vështirësi, nuk është tërsisht rruga e shtruar me asfalt, po them kështu bukfalisht, po do të ketë vështirësi, mirë po gjithçka tek kalohet kur motivi është i lartë, edhe gjithçka tek kalohet kur ndihma e miqve do të jetë prezente gjithmonë. Hajde të flasim për titullin, çdo gjë e mirë ka një fund. Çka ka dashur autori të na thotë me këtë titull për fanin e titullit? Me titullin kemi pas pak konfrontime, ashtu në thojza, po them, me redaktorin, për arsye se fillimisht nuk më ka pëlqyer si titull. Mirë po, me kalimin e kohës, jemi dakordu që ky titull e përmblidh tërsisht librin, edhe ka qenë çdo gjë e mirë e ka një fond. Jemi mësu zakonisht me dëgju thënje çdo gjë e mirë dhe e keqe e ka një fond, po jo që çdo gjë e mirë e ka një fond, sepse njerëzit kanë krijuar ato bindje, kanë krijuar besim brenda vetes se të mirat nuk kanë fond. Po nëse dikush ka arrit diçka në jetë edhe atë e konsideron si e mirë, ai mendon se ajo e mirë e tij nuk ka asnjë fond. Mirë po gjithsesi e mira e çdo kujt, e mira në çdo sektor, në çdo hapësirë mundet me pas një fond. Kështu që unë mendoj se çdo gjë e mirë ka në fund e ka përmbledhur tërsisht librin, edhe ka qenë titulli më adekuat i cili ka shumë me u përputh edhe me përmbajtjen e tij. Po, poezi të shumta. Përmendet një lule, është lulja personazh në këtë libër. Po, lulja është lulja. Redaktori e ka përshkruar tamam, shumë bukur e ka përshkruar faktin se lulja është personazhi i librit, por mund të ketë një emër tjetër.
Lulja është sinonim i një personazhi, zakonisht shkrimtarët kur dëshirojnë me përshku personazhet e tyre, i japin atributet e tjera, ose të botës, zakonisht botës bimore, e përshkuajnë si një lule, e përshkuajnë faktin e bukurisë së saj, ngjyrës, ose asaj të padëmësisë që mundet me ofru lulja, po mundet edhe për botës shtazore, në thojza po them, për shembull rastin ose e përshkuan si drenush, ose e përshkuan ndonjë shtazë të butë, ose diçka e tillë. Edhe kjo pra jep një kuptim ndryshe. Lulja është personazh i librit, më shumë s'do të shpalos, do t'u ale lexuesve që më kërku, edhe pse jo ndonjëherë mund ta bëjë në publike, pse jo. Mofton kafja, shpresoj që kam të shkruaj kafja. Nuk e di a filmë shesëra apo shesëra, a i kemi si shesëra. Po e kemi, zakonisht, po emisioni vetë është jam e kështë shesëra. A i s'ka nevoj për shesëra. Flasim për poezit, poezit të shumë ta, ka poezit për dashurin? Qëtar poezit kemi, po pysi shikus, në shtatë përdojnë me blej libre, në kështë që në zbulja fa këto poezit? Poezit janë për dashurin, janë poezit erotike, kryesisht, pra shumica atyre, dikun rrët 80 ose 90%. Kështu që lexuesit nëse vërtet kërkojnë poezi dashurisë, mundet me i gjetë tek libri. Ka më pak poezi, jam pyet edhe pse ka më pak poezi. Zakonisht, kur e kem hedh edhe vitin e kaluar se kam qenë në emision, kur e kam përshkruar edhe librin, kam tregu se ka shumë poezi. Edhe përmbajtja ka qenë atë që madhe sa që ndoshta lexuesve, atyre të cilet nuk e parapelqejnë shumë poezin, nëse lexojnë shumë, atëherë ju bëhet edhe monoton. Kështu që kam vendos poezit me i shkurtu, poezit me qitë më pak poezi, për arsye se me qenë pak më afërt me lexuesin, lexuesi me u kënaq faktikisht me një pjesë të poezisë, qoftë ajo e shkurtë apo e gjatë, mirë po mos me qenë shumë monotone edhe gjatë leximit të saj. A mi lexu ka një herë ama shumë? Dhe them me lexu ma shumë se nga një herë, për arsye se jam për kujdes në gjdo fjallë ose gjdo shkojnë të libet që me dalë sa më bukur edhe me pas kuptim jo thjesht me qenë mediokritet. Po, a kemi gjasa që e lezojmë me të parën atë një poezi që e zgjidhim në librin tëndë, qështë ose kuptojmë me dytën, tretën, fillojmë dështëta me e zbërthujmë andeja ta? Zakonisht, kam qef edhe milavdru lezusit faktikisht se ata cilët lezojnë libra janë njerës të menqër, kanë intelekt zhvilluar edhe mundin me kuptu për herë të parë, faktin se nuk jam edhe aqi madhë, sa me thonë se s'mund me kuptu me herë të parë, mirë, po ka nuanca aty këtu, cilat lexuesit duhet mi kështu pak ma shumë vëmendje, edhe ndoshta me nxjerr diçka të bukur nga ai. Sa poezi gjejmë në këtë libër, cili është çmimi? Çmimi është 3,99 €, ashtu e ka vendos 4 €. Është 99 €. Marketingu. Kus na kthejnë mandej ato një cent? Zakonisht, shtëpia botuese është për kujdes edhe për çmimin, edhe për pjesën redaktuese, lektorimin, kështu që ajo edhe për kopertinën mbesa, kështu që çmimi është për 4 €. Ka dikun 58 poezi, duke me përfshi edhe pjesën poetike, pjesës fundit juve t'ilja ime, i ka dikun 66. Edhe një pytje krejt për fond, do të qitet libri në Macedoninë, në Shqipëri, e keme ndu këta, apo vetëm Kosovë? Po, janë duke bo marveshjet me Macedoninë, gjithashtu edhe me Shqipërinë, jemi afer edhe me i dërgu tek një librari Libra që dua, në Shqipëri, është në Tiranë, pas taj do të vazhdojmë edhe në Durrës, do t'jetë edhe në Shkodër, edhe pra në qytetet kryesore, kurse në Macedoni përmendojmë në Shkup, në Tetovë, edhe në Komanovë, pra disa nga qytetet kryesore, ku edhe lexuesit, prej nga dhe lexuesit e mi vinë. Pra, kurse nërsa në Kosovë e kam cek edhe në rrjetet sociale që është gjithë kënë në Kosovë, mundi me gjithë libën, edhe kam miqë shumë të cilet edhe i dërgujnë, miqë shumë të cilet kanë ose dyqanet librave, ose dyqanet e tjera, të cilat i ofrojmë shërbimit e librit. Unë e dëshiroj t'i shumë suksese, shpesoj librit me të shqit sa ma shpejt, bileqat shumë e të shqit që me njerë me prit me botu pjesën tjetër t'i nga. Falim dhe shumë. Shumë suksese për pare, s'pëdi, diçka për fond? Jo, asë thjesht, veç po të falenderoj shumë, të roj për emisionin, është vërtet djelave, zakonisht, gjithë shqiptarët kanë qef, po thëmë shqiptarët, gjithë njerëzit kanë qef me qenë pak ma të relaksum, me dëgju diçka të bukur, edhe të falenderoj shumë. Veç suksese, përshëndes.
Shikues, përfunduam kështu bisedën në përparimin, përfunduam edhe emisionin, një etapë për sot, shpresoj që deri më tani u kënaqet me neve. U them, vazhdoni të qëndroni programet tuaja ku ka vizioni, si gjithnjë krejt përfund, dua të falenderoj Ulishtën Labilas Palmas që e pjetë emisionin ton, Dafin Eziri për flokët dhe grimin, edhe juve shikues që nuk na ndani neve, da në gjirin Facebook, jetë avis ku ka vizion, njihni dika interesant, na shkruani dhe unë dhe t'ju përgjigjem.